Në sallën e kuvendit komunal të Ulqinit u mbajtë prezantimi i agrobuxhetit për vitin 2023. Përfaqësuesit e Ministrisë së Bujqësisë folën për të reja që sjell ky agrobuxhet, duke theksuar në veçantim masën prej 66 milion euro, çka bën atë më të madhin në historinë e vendit. Melisa Çekiç, përfaqësuese e kësaj ministrie, tha për televizionin Teuta se janë rritur mjetet për të gjithë sektorët, ndërsa për aplikimin dhe zhvillimin e duhur të bujqësisë, ajo tha se nevojitet një bashkëpunim shumë më i madh i bujqëve. Mirë do të ishte, tha ajo, që të organizohen në formë të kooperativave të ndryshme, pasi në këtë mënyrë kanë mundësi më të madhe për thithjen e fondeve. Ja bi samo dala prosto jedan komentar da je potrebno mnogo više zajedničkog kolektivnog duha, da je potrebno zajedničkih dogovora, svi troškovi bi bili manji, razumijevanje bi bilo drugačije. Ako ja nešto nisam čuo, drugi proizvođač je čuo, dopunit će me. Prosto to zajedničko djelovanje, dogovaranje, pravljanje klastera koji bi jače lobirao, to je moj komentar, to je potrebno uraditi. Na mjere koje su već razrađene godinama i koje su se pokazale kao dobre, manje više to će biti isto. Većina mjera će se realizovati putem javnih poziva. Proizvođači koji su u nekom određenom sektoru proizvodnje tipa registru voćara ili maslinara ili vinara, jako dobro to poznaju, taj vid javljanja ili zahtjeva. Pozivamo i sve nove, naravno, mlade ljude da se uključe. Za nove mjere razvit će se novi kriterijumi. Negdje gdje smo vidjeli nedostatak ili potrebu da se promijeni ta neka procedura je promijenjena, stoje naše regionalne službe da pomognu proizvođačima, stojimo mi iz ministarstva, bit će na našem sajtu, bit će na našim društvenim mrežama, obavijesti o bilo kojoj izmjeni, novini, preciznim kriterijumima i načinu prijave na svaki javni poziv i naravno u nekom narednom periodu u 2-3 mjeseca bit će objavljeni svi javni pozivi na agrobuxhet. Për njërin nga bujqit e Ulqinit, Fadil Dodën, problemi kryesor është se pa marrë parasysh rritjen e agrobuxhetit për vitin aktual, ajo është i pamjaftueshëm për të nxitur njerëzit që të merren me këtë veprimtari. Sipas tij, rritja do të duhej të ishte të paktën 50% më e lartë. Mram faktikisht zotni ministri na dha një informacion se 65 milion janë në disponim për buxhet, kur sot na erdhën zotnit në prezentuan buxhetin e Malitzi e bujqësisë, ku ishte i barabart, ku na i barabart me atë vjeme dhe parvjeme, dhe me thanë vitet e kaluara, dhe ku ishte një diferencë prej 20 euro deri në 50 euro. Ky buxhet i Malizi, si na prezentojnë të zotnit, ashtë buxheti më i varfër në rajonin Balkan, se këto kur bujqësia nuk ka qenë në rendin e parë si duhet të ishte bujqësia, buka edhe turizmi. Sa duhet më rritë, si pas jush që me pas arsye me afilu asaj punë? Unë kishe me thanë se në momentin e duhur është një gjasë si bujqësia edhe bujqëti duhet të ishte veç 50% më tepër se duhet, se sot dominon në këtë vend, jo veç në Malinezi, po në krejt e botën, dominon një ramje ekonomike dhe dim se na inflacionit i kena mrena 2 viteve, ashtë me siguri 50% më tepër. Jo si kur të ishin njajta gjara, kurse veglat edhe të bujqësisë janë me siguri përmi 30% janë në treg më të shtrejtë se kënë dikur. Në sekretariatin për bujqësi në komunën e Ulqinit e thonë se janë në dispozicion të bujqëve për të ndihmuar ata në procedurën e aplikimit, dërsa po përgatiten që edhe ata të japin një ndihmë modeste për prodhuesit e qumshit. Sot është bërë prezentimi e agrobuxhetit nacional për vitin 2023 dhe që shumë rëndësishme është që ne të ndihmojmë sa më shumë sekretariati për bujqësi, bujqëve tanë, prodhuesve, që në afatin e caktuar kohore dhe me dokumentacion të plot, ata të sa më shumë të nisin kërkesat e veta drejt ministrisë. Tash për tash ajo shumë rëndësishme për shkak se ato kanë më shumë mjete. Por normalisht ne kemi edhe agrobuxhetin lokal që do të prezantohet së shpejti mbas verifikimit të vendimit për masat mbështetëse në kuvend. Mbas verifikimit të vendimit atëherë edhe ne do të bëjmë, do të thënë do t'i hapim thirrjet publike. Ne për masat mbështetëse sa i përket komunës tonë do të fokusohemi më së shumti në mbështetjen pra për subvencionimin e qumështit.
janë të kënaqur prodhuesit me nivelin? Ndoshta agrobuxheti lokal nuk është edhe shumë i madh për këtë vit, por ne do të mundohemi sa më shumë me thithi mjetet, dhe më thënë të ndihmojmë buqit e prodhuesit të thithi mjetet nga ministria, por ajo çka ne do të, më thënë, do të mundohemi që këtë buxhet ta realizojmë 100%. Tradicionalisht e buqit e ulqinit kanë pasur shumë ankesa ndaj ndarjeve të ulta që ministria përkatë se ndanë në këtë sektor. Duke konsideruar shpesh se vendi nuk është interesuar për zhvillimin e bujqësisë, krahasuar qoftë edhe me vendet e rajonit. Ndërkohë, mali i zi, edhe pse me kushte mjaft të favorshme prodhimi, vazhdon të importojë ushqim nga vendet e tjera.